do të kisha lutur që mati nuk është rastësi që ju për 30 vite me të drejt, fal genit, fal historisë të ti, u ka ofruar votën denjësisht, me dinjitet, nuk është rastësi sepse historia e ti shungullon, gurgullon në mënyrë të mrekullueshme, pa çka se sistemi komunist i vuri kambën e defaktorizoi, e dekurajoi, dhe mund të them me dhimbje, por le ta dëgjojnë vëllezërit dhe motrat e mi demokrati, që komunistët në mat ja kanë arritur një objektivi të tyre, që së paku intelektualet t'i fragmentarizojnë, t'i përçajnë, për të mos mundur që të lidhen njëri me tjetrin dhe të konkludojnë në mënyrë që historinë e prodhuar të bëhen dinjitos dhe menaxher në përhapjen dinjësisht të saj. Dhe këte a kanë arrit fatkeqësisht. Me këtë rast, ju bëj thirrje vëllezërve dhe motrave të mi. Më të kujdesshëm, nërse vota 100% duhet të shkojë vizionit të Sali Berishës nga Foltorja, e cila gjeti shpirtrat e shqiptarëve, përzjedhja e matianëve dhe matianëve dinjitoze duhet jetë aq e kujdesshme sa të marrin përsipër barrën e historisë dhe ta ngrenë atë në piedestalin e kombit merituar. Faleminderit. Kam pasur edhe pak lutem. Kam pasur fatin edhe nderin të jem drejtues për 8 vite kur ju ishit kryeministër, drejtues i një institucioni qendror të trashëgimisë shpirtërore, pra drejtues i festivaleve, madje edhe i festivalit folklorik Gjirokastër 2009. Ka qenë krenari për mua. Sigurisht nuk do të flas për ridimensionime të asaj vibrimtarie, duhet të cilësoj vetëm një gjë që ka qenë politika e qeverisë së drejtuar nga Sali Berisha, ku trashëgimia shpirtërore mori për masa dinjitoze, kur artistët u vlerësuan më shumë dhe më mirë se kurdo herë, kur rroga u dyfishua dhe u trefishua, dhe kur dinjiteti i artit shkoj në nivellet e merituarat të ti. Nuk është vetëm atributi imi, sigurisht i kolegve të mi, dhe me këtë rast, mendoj se kam të drejtën morale të bëj thirrje gjithë miqve dhe kolegve të mi, drejtues intelektual në institucionet shtetërore, edhe pse sot, që ti bashkohen Foltores, të ndjejnë ritmin dhe pulsin e saj, t'i bashkohen objektivave edhe angazhimeve të doktor profesor Sali Berishës, në mënyrë që ne të bëjmë të rritemi në nivelin e dinjitetit të këtij kombi për t'i dhënë më të mirat e mundshme këtij populli dhe këtyre njerëzve. Duhet të shpreh një falënderim të veçantë për ju. Artikuluat emrin e të madhit të paharruarit Azem Hajdari, ku me datën 11 dhjetor juve do të shpallni president nderi të gjithkohshëm të Partisë Demokratike. Ju them se në këngën Azem ti e gjallë, hymni demokratëve nuk është vetëm atribut i imi, por i gjithë vlerave historike dhe kulturore të popullit matit, të cilit i kanë dhënë nder kulturës. Ju faleminderit, doktor, dhe urej suksese. Shumë faleminderit. Ju falenderoj shumë për të gjithë diskutimin dhe mbështetjen. Dhe ju siguroj se në këtë betejë ne kemi një kaos të drejt. Ne kemi guximin si armën tonë kryesore. Ne do bashkohemi
si kur do njëherë më parë. Dhe do shkojmë sigurt drejt fitores. U bëj thirrje të gjithë delegatëve të kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike të Matit. Me datën 11 dhjetor të firmosim së bashku rithemelimin e Partisë Demokratike dhe pluralizmit politik. Asnjë prej jush të mos i lejoj vetes të keq përdoret nga shoqata Basha Bardhi që krijohet me datën 18. 18-a do të shënoj një ditë shumë të rëndësishme për demokracinë, nxjerrjen në shoqatë të pengmarrësit, të pengut të Edi Ramës në Partinë Demokratike dhe konsolidimin e kësaj force si force vërtet opozitare. Asnjë hezitim nuk duhet ketë ti besosh Lulzim Bash sot ndërshkon vetën tënde. Besoj cili do që gjënë dy vetë që thotë se nuk më genjeu, leti besojnë ati. Po si gjënë do të putë. Ndaj dhe ju falënderoj shumë dhe juftoj të vazhdojmë këtë betejë të sigurt drejt fitores.